Kush është Aleksander Vucic? Ai ka lindur në Beograd, por origjina e tij është nga Bosnia Qendrore. Të parët e tij ishin përzën nga vendet e tyre prej fashistëve kroat, ustashëve, gjatë luftës së dytë botërore. Ustashët madje ja kishin vrarë gjyshin dhe vjetra të afërm të tjerë. Të dy prindrit e tij janë diplomuar për ekonomi. Babai ka punuar si ekonomist, ndërsa nëna si gazetare. Vet Vucici e ka kryer fakultetin juridik në Universitetin e Beogradit. Ai e ka mësuar anglisht në Angli, derisa punonte si tregtar. Pas krimit në Jugosllavi, ai kishte punuar si gazetar në Bosnjë. Në atë kohë, ai e kishte intervistuar politikanin e dënuar për krime lufte, Radovan Karadžić, ndërkohë që kishte luajtur shah me generalin Ratko Mladić. Si i ri, ai kishte qenë tifoz i flakt i Zvezdas Zvezdës dhe i kishte ndjekur ndeshjet e saj nga stadiumi. Mbase, ka qenë në stadium edhe kur Prishtina e kishte mposhtur skuadrën e tij të zemrës në vitet 80. Vucic ju bashkua Partisë Radikale Serbe SRS në vitin 1993. Parti kjo që ideologjinë e saj e bazonte në nacionalizmin serb dhe që qëllimin e kishte Serbinë e Madhe. Në moshën 24 vjeçare, ai ishte bërë sekretari i përgjithshëm i SRS-s. Ai ka shërbyer diktatorit tamkeq serb Slobodan Milošević në kohën kur u kryen krimet llatarshme në Kosovë dhe Bosnjë. Rëndësia e tij nisi në vitin 1998, kur u konfirmua si ministri i informatave nga jashtë quajtura Qeveria e Unitetit Kombëtar, ku ndihmoi me informata kundrejt popullit kosovar. Në vitin 2008, ai dhe Tomislav Nikolić themeluan Partinë Progresive të Serbisë. Në tetor të pasaj viti, ai u bë zëvendës presidenti partisë. Gjatë periudhës së tij, televizionet serbe ishin akuzuar se po shpërndanin propagandë nacionaliste që demonizonte pakicat etnike dhe që legjitimonte mizoritë që kryenin forcat serbe kundër tyre. Pra, po flasim për kohën e luftës në Kosovë. Me një njerëz që kishte qenë viktimë e mizorive, Aleksander Vucic, ishte bërë një përligjës i mizorive ndaj viktimave të tjera. Pas mos pajtimeve me Tomislav Nikolić dhe Vojislav Šešelić, Vucic po ashtu e ndroi partinë, duke u bërë me të pari. Partia u quajt Progresive. Prej atëre më pas, Vucic i ka ndërruar pikpamjet e tij. Ai e pranoi se krimet të tmerrshme ishin kryer në Srebrenicë, duke thënë se i vinte turp për serbët që e kishin bërë atë gjë. Nuk e fsheh se e kam ndryshuar. Jam krenar për këtë gjë, i ka thënë ai AFP-s në një intervistë të vitit 2012. Prej 29 shtatorit të vitit 2012, Vucic u bë lider i ri i Partisë Progresive dhe nuk duket se ka ndërmend të rriqet. Ai gjithmonë ka mbështetur iden për projektin e Serbisë së Madhe dhe për nacionalizimin e tij të mëhershëm. Aleksander Vucic ka thënë: "Për çdo serb të vrar, do vrasim 100 musliman." Kjo deklaratë e cila nxit genocidin dhe dhunën nuk harrohet lehtë. Ditëve të fundit, 30 terroristë serb janë futur në Kosovë për të krijuar trazira. Ata janë neutralizuar nga policia e Kosovës në një metodë profesionale. Grupi terroristëve kishte me vete armatime për qindra persona, ku vlera e tyre i kalonte 5 milion euro. Qeveria e Kosovës ka akuzuar me provat e fakte se Serbia fshihet pas këtij grupi terrorist, sepse drejtuesi i grupit ishte zëvendës kryetari i listës serbe Milan Rajdočić. Serbia ende sot e kësaj dite nuk ka kërkuar falje për genocidin e shkaktuar në Bosnjë dhe Kosovë, por ajo vazhdon të mbështesë grupe terroriste, të cilat mund të jenë fitil ndezës për Ballkanin.